e cimëtejme të tjera zhvillime. Gjatë tremujorit të dytë ekonomia shqiptare është rritur me 2.53% krahasuar me një vit më parë. Një shifër kjo e papritur pasi vet Instituti I Statistikave ka pranuar një rënje të konsumit me 3.16%, I cili është edhe një nga treguesit kryesor të produktit të brendshëm bruto dhe që përbën edhe peshën kryesore të shpenzimeve në ekonomi. Gjatë tremujorit të dytë ekonomia shqiptare është rritur me 2.53% krahasuar me një vit më parë. Një shifër kjo e papritur, pasi vet Instituti I Statistikave pranon një rënje të konsumit me 3.16%, I cili është një nga treguesit kryesor të produktit të brendshëm bruto dhe që përbën peshën kryesore të shpenzimeve në ekonomi. Argumenti kryesor që jep INSTAT se pse ka ardhur kjo rritje ekonomike përqendrohet te niveli I shpenzimeve publike, të cilat gjatë vitit që shkoi patën një rënje të ndjeshme. Ndërsa në tre muajt e dytë ishin sipas parashikimeve buxhetore. Po ashtu, edhe sektori I ndërtimit ka performuar me rritje, krahasuar me një vit më parë me 24%, ndërsa si peshë te PBBJ-ja e këtij tremujori zinte 1.96% të saj. Megjithatë, sektori privat nuk ka patur shumë punë për shkak se lejet e ndërtimit kanë qenë të bllokuara dhe kontributi ka ardhur sërish nga punët të cilat ka konstatuar shteti. Transporti më I rritur me 1.02%, industria dhe energjia 6.28%, ndërsa taksat dhe subvencionet kanë patur një kontribut negativ.